përcaktuar si drejtime kryesore të rritjes rrogave. Ato drejtime të cilat në administrat dominoheshin nga vajzat dhe grat, si që janë arsimi, si të shtetësia. Si do të mbështeten këto mbas dhe mbas formimit për të krijuar një biznes të tyre privat? Pra ne qëndrojmë në favor të një sistemi mikrokredie dhe kredie që favorizon vajzat dhe grat. Unë ju siguroj se do bëjmë gjithçka për të ridimensionuar rolin e vajzave dhe grave në politikë bërje dhe në vendimmarrje. E kemi patur, e kemi dhe da kemi, vendosprin më të madhe për të luftuar këtë mur. Dhuna në familje është bërë një problem serios për shoqërinë tonë. Gjithnjë më shumë, vajza dhe grajt e rancojnë te, por gjithnjë më shumë, ne do të bëjmë gjithçka për të garantuar mbrojtjen e duhur atyre. Nuk mund të regjistrohet asnjë titull pa aprovimin me shkrim të zojës shtëpisë. Unë përfaqësoj edhe një pakicë grash këtu. Gratë krye familjare. A do të ketë ndonjë në legjislacionin e ardhshëm, në parlamentin e ardhshëm, ndonjë legjislacion për gratë? Gratë krye familjare, ju garantoj se do kenë mbështetjet përcaktuar qartë. To janë disa gratë që punojnë me fundore, punojnë në përshpite tyre. Ne në intereson shumë të nëzisim të inkurajojmë të sektorë. Lajve unë do doja shumë të dhja, mendime të doja. Do desha që të paktën këto gjithë të gra, të gjenim një treg. Do bëjmë gjithë qka, që qytetet me frekuentim të madhë turistik, të inkurajojmë, të ofrojmë lokale, të gjatë sezonit turistik, për t'i e grohë guzimtare, dhe inisiative e lirë të në guzimë. Falinderit, juve mund t'i pyesni, kanë vite që përme.